Stuhit e erës që përfshin një pjesë të vendit tonë rrëzuan të gjithë dekorin festiv në bashkinë Lezhë. Dëmet që u krijuan ishin të shumta dhe mëngjesi i së shtunës zgjoi qytetin e Lezhës me një pamje të tillë, ku pema e krishtlindjes dhe një pjesë e madhe e dekorit festiv u dëmtua prej erës së fortë. Gjithashtu janë dëmtuar edhe linjat elektrike në disa zona, por pas ndërhyrjes së OSHE-s u bëi mundur rikuperimi i shpejtë i dëmeve me qëllim që mos të ketë ndërprerje të gjatë të energjisë elektrike. Gjithashtu, krahas pemës së krishtlindjes për shkak të stuhisë së erës gjatë natës janë rrëzuar edhe disa pemë të tjera dekorative në qytet. Emergjenca civile bëjnë me dije se janë ngritur strukturat në terren dhe punonjësit e bashkisë Lezhë brenda ditës do të bëjnë të mundur dekorimin për herë të dytë të qytetit. Po ashtu inspektorët po vijojnë verifikimin e terren nëse ka dëme në çatitë e banesave apo në prona.